Kryetari i gjykatës themelore në Prizren Ymer Hoxha në takimin e sotëm me gazetar ka shpalosur punën e kësaj gjykate për vitin 2016 duke paraqitur sukseset e punës, por njëkohësisht edhe sfidat me cilat përballet gjykata themelore e Prizrenit. Ai duke folur për punën e kësaj gjykate ka potencuar se gjykata themelore e Prizrenit është më aktivja ndër të gjitha gjykatat në Kosovë, tha Ymer Hoxha. Na kemi bën një lloj strategjie për zgjedhjen e lëndëve me prioritet. Dhe vitin që e lam pas, po edhe në vitin që kemi hyrë tani, landë me prioritet absolut, konsiderohen landë që lidhen me natyrën korruptive edhe keqpërdorim të autoritetit dhe detyrës zyrtare. Është kryer një numër bukur i madh, i kemi edhe disa landë punë, po të gjitha janë afër përfundimit, domethënë procesohen sepse është kusht për liberalizim të vizave edhe duhet jemi të vëmendshëm që këto landë kenë përparësi. Pastaj kanë pas përparësi landë e trafikimit me njerëz, veprat penale të narkotikëve, dhuna në familje, landë që lidhen me fajdet. Ju dini në Prizren, ndoshta shumë kush na ka kritiku. Mirë po, ndoshta Prizreni është i pari që edhe i ka zbulu këtë raste. Na dëshira jonë do të ishte mos me ndodhë rastet që ka ndodhë në Prizren në vende tjera, po shpresoj se Prizreni është ai që i pari ka fillu të zbulon të raste. Edhe jemi të përkushtuar që çdo formë të krimit pavarësisht prej natyrës ta luftojmë me të gjitha mjetet që kemi në dispozicion. Kryetari i kësaj gjykate Hoxha tha se me lëndët e prioritet të vitit të 2016 ishin dhe mbeten edhe në vitin 2017 dhe ato lëndë janë të natyrës korruptive dhe keqpërdorim të detyrës zyrtare, lëndët për trafikim me njerëz dhe narkotik, kurse ai me këtë rast tha se në këtë drejtim mund të krenohemi sepse kemi arritur rezultate shumë konkrete. Në fillim të vitit që la pas na trashëguam një numër bukur të mirë të lëndëve, trashëguam 28.813 landë vetëm në gjykatën bazë themelore të Prizrenit. Gjatë vitit pranum 62.434 landë, gjithsej në punë patëm 91.247 landë, i vendosëm 61.198 landë dhe ngelen punë 30.049 landë. Mirë po, ajo që ka është me rëndësi, landë kapitale, landë që janë me interes për gjyqësorin e Kosovës, këtu e kemë citatën pothuajt menaxhueshme. Në krimet randa kemë një lëvizje të vogël, pothuajse numri aq sa kemi pas edhe është përfundu. Në departamentin e përgjithshëm të lamia penale, këtu kemi një numër më të madh landëve se sa janë kry, e kjo për shkak të mungesës gjyqtarëve, ndërsa ajo që vlen me theksu në lëmin civile, që është karakteristikë ndoshta për gjykatën tonë, e nuk është për gjykata të tjera në nivel të Republikës, kemi mri me zvoglu numrin edhe tani në fund vitit na kanë ngel 1204 raste. Por ajo që është brengosëse sipas tij është se kjo gjykatë ka mungesë për 6 gjyqtarë dhe për stafin profesional për të cilët tha se po kërkohen kritere shumë të ashpra. Për 4 vite që lam pas, kësaj gjykate i mungojnë 6 gjyqtarë. Jo që është tu numri gjyqtarëve, po përkundrazi është mungu numri gjyqtarëve. 2 gjyqtarë kanë shu punën në gjykatë dhe kanë shku në prokurori themelore të Prizrenit. 2 gjyqtarë për fatkeq që kanë vdekë ndërkohë. 1 gjyqtar i krimeve të rënda ka lëshu detyrën për shkak vetë me dëshirën e tij, edhe 1 gjyqtar është delegu në gjykatën themelore të Prishtinës, me që ajo gjykatë është ndër gjykatat më ngarkuara në nivel të Republikës Kosovës, ndihmë që një vit e vazhdojnë edhe në këtë vit tjetë ndihmë. Ju dini buxheti i gjykatës është i vogël, ballafaqohemi me vështirësi financiare, me resurse njerëzore, me staf mbështetës kemi nevojë për bashkëpunëtor profesional, kemi një numër shumë të kufizuar tyre. Do të ishte ndihmëse e madhe sikur numri i bashkëpunëtorëve profesional të rritej, edhe ata do ta ndihmonin
gjykatësin, po edhe gjykatën përgjithësi me punën e tyne. Mirë, po këto janë kriteret shumë të larta, edhe kemi kërku disa herë Këshillit Gjyqësor që të ulen kriteret për punësimin e bashkëpunëtorëve profesional. Për momentin kërkohet 3 vite përvojë pune edhe provimi i dhënë i respondencës, gjë që është kriter tepër i lartë, vlerësojmë se janë kriter të larta. Këtë sfidë besohet se do të tekaloj Kosova sepse edhe gjykatat e tjera kanë të njëjtin problem, bile edhe më të madh. Në Prizren ka gjithsej 33 gjyqtar, kurse në Tiranë 6 dhe Komunë të Sharrit 3.